Radio Kosova. Stetoskop. Emision për shëndetësi. Termi kontracepcion nënkupton metodat e ndryshme që praktikohen me qëllim të mbrojtjes nga shtatzënia pa dëshiruar. Efektiviteti tyre varet nga metoda e zgjedhur, por edhe nga përdorimi i drejtë i saj. Prandaj, shkalla e suksesit varet nga përdorimi i drejtë dhe adekuat i metodës kontraceptive. Nuk ka një metodë të përsosur për mbrojtje nga shtatzënia pa dëshiruar, sepse secila prej tyre ka anë të mira dhe të këqija. Sot ekzistojnë shumë lloje të kontraceptive, sikurse janë kontracepcioni hormonal, intraureterin, mekanik ose kimik, metodat natyrale të kontracepcionit dhe sterilizimi. Shtatzënitë pa dëshiruara sjellin aborte apo një fëmijë të paplanifikuar dhe plot probleme të tjera. Ndryshe përdorimi kontraceptive konsiderohet edhe si metoda të planifikimit familjar. Kontraceptivet nuk janë 100% të sigurt, mirë po përqindja tyre është e lartë në mbrojtje nga shtatzënia. Supozohet se 80% e çifteve që nuk përdorin kontraceptiv vijnë deri tek shtatzënia me përjashtim të çifteve të cilat kanë probleme me infertilitet, qoftë mashkullor apo femror. Është e vërtet që tek disa gra kontraceptivat mund t'i japin shqetësimet të cilat ndryshrojnë nga një grua tek tjetra. Shqetësimet më të zakonshme janë marramendja, të vjella dhe tensionim të gjinjve. Nëse dikush që fillon përdorimin e kontraceptive ka shqetësime të tilla, duhet të shkojë tek mjeku për të zgjedhur një metodë tjetër apo për të vendosur së bashku se çfarë duhet të bëjë. Pra mjetet kontraceptive do tjetë teme e këti emisioni për çka do të bisedoj me doktor Premtim Gojani, ginekolog obstetër në Spitalin Amerikan. Doktor Gojani, mirë se erdhët në emisionin Stetoskop. Mirë se gjetëm. Mund në thuni për fillim se çka nën kuptoj me kontraceptive. Si çdo familje, ju të konë edhe planifikimi familjarit tëre, do të tëtë për të mund me i prevenu gjërat e padëshrushme si që është ndërprerja kirurgjike shtazanisë, ne qifte të cilët kanë planifiku familjen dhe nuk janë të interesuar të kenë fëmijë më, apo për një periudhë kohore, ne rekomandojmë përdorimin e kontraceptive. Do të thotë me kontraceptive në kuptojmë planifikimin familjar dhe prevenimin e intervenimeve kirurgjike për ndërprerjen e shtazanisë. Cili është roli kontraceptive? Ajo, që ju thash, prevenimin e shtazanisë së padëshiruar. Shtazanitë të dëshiruar kur çiftet e planifikojnë, mirë po shpesh na ndodh që të vjen të shtazania e paplanifikuar dhe për të mos ardhur në ato situata të palakmushme, qoftë për çiftin, qoftë për mjekun, na i rekomandojnë përdorimin e kontraceptive. Si funksionojnë kontraceptivet? Po varet në çfarë aspekti mendojmë, konkretisht në botën ton apo në jetën ton, të cilin tash është çdo ditë ma dinamizëm, rekomandohet kontracepcioni natyral më shumë, e cila koncepton në atë që gruaja i ka ditët e ovulimit, me cilët në ditët e ovulimit, ku është një rohë që Elizabeth dhe mundësit për shtazania më të madhe, ajo ndonë zakonisht për ditës 10, 12, dhe në ditën e 16, dhe më leta është që ato ditë të eliminohet marrëdhëniet seksuale. Dyta është temperatura bazale, që është metodë mjaft e vjetër, mirë po në ditët e ovulimit gratë e ndjejnë se diçka, një temperaturë e kanë një çik më të lartë dhe ato ditë e prevenojnë të kenë marrëdhënie seksuale. Mënyra tjetër është ejakulimi jashtë organeve gjinitale femnore, jashtë vaginës, me çast e prevenohet shtazania pa dëshiruar. Dhe po ashtu është edhe një disa simptome të cilat paraqiten te gruaja, që është në formë të lagjes teshave të mbreshme për shkak të lirimit të një çepi të sekretit të qafës së vitës, e cila natyra ka krijuar ashtu që të hapet në momentin kur është ovulacioni, sepse janë mundësit për depërtimin e spermatozoidit. Të gjitha këto mënyra të cilat unë i sqarova, këto janë mënyra natyrale të cilat shumica e çifteve i përdorin. Mirë po si çdo kontracepcion, edhe këto nuk janë të sigurta, sepse gjithmonë ekziston mundësia që në ditët e ovulimit mos të jetë dita e ovulimit aty ku na planifikojmë, që ajo temperaturë pak më e lartë të mos jetë nga rritja e temperaturës bazale, që ajo ejakulim jashtë të jetë pas kohës, sepse mund të liruani lart traumatik, i cili po ashtu shumë i
bëllëshëm e spermatozoide dhe mund të vjen të shtazania, si kur edhe kjo e fundi që të reguar për disa simptome cilat gruja i ndjen. Mirë po, prapë se prapë mundësit janë shumë më të vogla për shtazani, se sa në mënyrën ku nuk mbrohesh fare. Oh. Edhe thu, ndoshta nuk janë këto ditë që mund në ndohë shtazania. Përveç këtyre formave të kontraceptive, a kemi edhe kontraceptive? Kemi edhe mënyra të tjera, një mënyrë cilën na shumë e rekomandojmë të qiftet është përdorimi i prezervativëve, kondomëve, ku ka dy role. Roli parë është për mes pengesh të azar, por roli dytë edhe ndonjë infekcion eventual që është të prevenohet. Prandaj është shumë i lirë për përdorim, sepse nuk kushtojnë shtrejt. E dyta është shumë efikas, dhe e treta përdoret vetëm kur ke nevoj. Shka do të thotë kur ke nevoj? Nëse na e marim një lloj tjetër të kontracepcion që është në formë të medikamenteve, ku ti duesh, faktikisht pacientja duhet çdo natë të përdorë të njëjtën kohë, e cila mund të ketë edhe disa efekte tjera, se janë të pashërum të shërushme për te, po ashtu edhe me një risk të madhë nëse ka probleme me vena apo me disa smundje tjera kardiovaskulare. Përdorimi i kondomit është totalisht i parrezikshëm, përdoret vetëm kur ke nevojë, edhe është një në kohë dhe prevenues i smundjeve, po ndoj infeksioneve të ndryshme. Përveç kësaj, aplikim të madh ka aplikimi spiralës. Spirala është një mjet i cili futet në vaginë, e cila ka përveç rolin e kontracepcionit, për shembull tek këto raste që përdoren si spirale plastike të baklit apo të argentit, jetën ko e prevenon në gjitjen e embrionit eventual, mirë po kemi edhe spiralet hormonalet, cilat përveç të mbrojnë prej shtazanis, ja spiralet cilat aplikohen te gratë cilat kanë probleme me çrregullimin të ciklit, e sidomos ato që kanë me gjatë të bashkëshme. Spiralja ka një popularitet mjaft të madh, mirë po edhe kjo nuk është e sigurt 100%, sepse spiralja mund të lëvizë dhe mund shpesh të na ndodhë që të kemi edhe spiralë dhe shtazani. Me shras nuk jemi kur të sigurt se a është e dëmtuar ajo shtazania jo, dhe atyre rekomandohet edhe lëvizja spiralës, mirë po edhe prapë intervenimi apo ndërveprja shtazanisë së padëshiruar, që të po flasim për ajo shtazani e cila nuk ka qenë planifikuar. Dhe çifti nuk e ka planifikuar të ka për shembull ekstra. Mendosin e spiralës e bën vetëm mirë. Shqiptarët e bën mjeku edhe bën 9% e ultrazërit. Mundësit e vendosë spiralës është të jetë në prezencë të mjekut, vendosët e letë një pjesë e perit jashtë për ekstrahimin e saj. Mirë po edhe kjo spirale, shpesh ndodhë që gratë për shkak të mos kujdesit, te lojnë një kohë më gjatë në mitër, dhe ajo shpesh ndodhë të inkarcerohet në trupin e mitës, me që rast e mund në pasuja fatale, shka të sënë fatale jo në aspektit që rëzikohet jeta, mirë po ka shansë që intervenimi duhet të ndryshohet, intervenimi kirurgjik e largimit të mitrës nëse ajo spirale nuk mund të largohet nga ajo pjesë. Po ashtu kemi edhe raste kur peni këputet në mënyrë aksidentale apo vetvetiu, me shkak të atyre duhet në mes të instrumenteve largimi i spirales edhe gjithmonë të prezentohet pacientës që është i larguar me tana. Po ashtu në këto raste kur kemi spirale të vendosura gjithmonë ju përmendim grave që në atë raport kur vendos spiralja, vendos të cilin loj, një loj detërjeftimi atë dhe spirale, dhe të cilin loj e ka, ku rekomandohet largimi, a gjithsesi, në gjithdo 3-6 muj, është mirë një ultrazam e bo, për të thjesht me pa pozicionin e saj. Gratë në 90% të rasteve janë të vetëdijshme dhe e din që nëse vendon një spirale për 35 du të largohet, nëse ka qenë e kënaqur me te, vendosur prap tjetra, mirë po është edhe një pjesë e grave, cila thotë, mune nuk po mund të me duru, gjakderjet të këto spiralet e thjeshta mund të jenë më të bollshme dhe ato nuk po mundën me i duru, ose të këto që vënohet hormonale për ndarje gjakderjes, që këto mund të jenë një kohë me qene për dytë dhe ato nuk mund me paramendu, sepse i pengon, dhe në këto raste është shumë thjesht në tavolinë ginekologjike bëhet largimi i saj dhe shifën metoda tjera se të mundën me qenë më efikase për mbrojtjen nga shtazania për të shëruar. Përveç spiralës, sigurisht kemi edhe mjetet kontraceptive orale, cilat janë në të pasur të janë në përmbajtje kanë estrogen dhe progesteron, pijen 21 ditë. Rekomandohet që ta duan pirset të përdorin dhe aspirinin së bashku me të për të prevenuar problemet se mund shkaktohen nga përdorimi i kontraceptivit oral. Jashtë mjaft e sigurt, nëse pijet në mënyrë të rregullt dhe ka suksesin mbi 95 apo 99%. Mirë po duhet të pijet çdo natë në të njëjtën kohë. Në rastet kur eliminohet
ose harrohet të pijet një tablet, a marrdhënit ka qenë të papruetura, atëherë rekomandohet të cilët na nuk e preferojnë fort, mirë po në ato raste për shkak të prevenimit të ndonjë shtazanie, të bëhet ndonjë kontraceptiv tjetër në formë të kontracepcionit emergjent, e cila na e shrëngon ciklin, por me kalimin e kohës na stabilizon. Përveç këtyre të gjitha metodave të cilat na deri tash i përmendëm, ka edhe metoda tjera, metoda kirurgjike, me cilën nëse pacientja ka pas lindje të vështirë me operacion cezarian 3 herë apo 4 herë dhe ka qenë komplikimet kanë qenë të mëdha, i rekomandohet të bëhet ligatura tubave, të lidhen tubat, e cilë është mjeti më i sigurt kontraceptiv, sepse në atë mënyrë nuk ka gjasa më të vendit e bashkimi somatozoideve me qelizë vezë. Dhe në një këtë mënyrë të qitët si janë tri, e cilët e kanë përfunduar. Lindjet, ose ka qenë lindja me shumë komplikime, për të prevenuar rëziku të nëndës për shtazanin eventuale, cila mund me ndodhë, si qdo kontracepcionet se këmë apare që asnjë nuk kanë 100% sigurt, atyre ligatura tubëve është 100% sigurt, sepse bëhet ligimi dhe largimi tubave, me shtas bashkimi së matodhidë me qilizë e vezë është bëhti pa mundur. Të gjitha këto mjete kontraceptive, sigurisht se përveç anët pozitive i kanë edhe ato negative. Por, cilat janë efektet anësore? Po, efektet anësore të regum që për shkak të kontracepcioni oral, vinë pacient që thotë doktor, unë kam qenë shumë e shqetësume, kam qenë shumë nervoz, ka shumë eksitume, edhe cilën duke ndërpreme njerë, sepse nuk ndihet mirë me to. Kemi pacient që vinë që e përdor kontracepcion, së doktor, unë i kum përfitu disa kilogram, të cilat nuk i kum planifiku, të cilat ajo i shtonë peshët se u shqehet ma shumë, mirë po gjithmonë ja trubon fajn që është prej kontracepcionit. Kemi kontracepcionin emergent, e cilën e shrugullon ciklin komplet. Kemi kontracepcion që mirë për shkak në formë të ampullave për 3 mujdit që është në bazë të progesteronit, mirë po ato 3 mujdit ajo nuk ka cikl fare, e të atyre regullimi i ciklit dhe vendosja ciklit në binar shkon me begi problemet të mëdhaja. Këto spiralet hormonale ku gra për shkak ndodhë që ka 6 mujdit në vit nuk kanë fare cikl, po ashtu i kanë problemet cilat vinë dhe shqetsimet cilat e përcjellin. Përdorimi spirale shpesh ndodhë me ndonjë ruptur apo një perforim apo një shpërthim të mitës cila mund të pasë komplikime edhe ato që i tregova inkarcerimi i saj apo ngjitja e saj për mitër apo putja pejtë cila rezulton pastaj me intervenime. Të mjetet natyrale që i tregova ato me ma thjeshta gjithmonë të mund marrë të shtazania pa planifikuar sepse nuk është mjet i sigurt, do thotë çdo përdorim gjithmonë ka edhe një efekt tjetër apo një rrezikshmëri për shtazani eventuale. Po ne këtu në Spitalin Amerikan ku punoj, na i rekomandojmë që një çift para se të vendosë cili mjet kontraceptiv me përdor, duhet vjen të tregojë shprehit e veta, pin alkool, pin duhan, pesha saj, analizat laboratorike për me pa gjendjen e mëlçisë, një konsultim prej kirurgëve vaskular me pa ka vena. Dhe si ka vina të zhëruar, të tregojmë që disa mjete kontraceptive nuk rekomandohen fare më përdor. Do thotë, une nuk mendoj që është mirë me shkuën banatore dhe t'i merë hapat për bëjtje nga shtazanija. A do dhe një rast për shkuën? Ka, ka dhe shiten. Ne edhim, ne jetojmë Kosovë, nuk kemë nevoj me bisedu për këtë punë, sepse lirisht mund me shku se cilje dhe me ble. Si kur zdo bari tjetër, po. Si zdo bari edhe këto shkuën e merë, pa varsisht efekt dhe rëzicet cilat mund të jetë të një pacient, unë e shpesh edhe në biseda edhe në tupim, ju tham që për konsultim, se qëfar bjeti kontraceptiv me përdor, mund më arë lirisht me bo konsultim falas, sepse prevenon të shkate pa dëshirushme, a një të ku në kërë riziko shëndetit. Sigurisht se më të rizikura janë moshat reja, nga se dhjet se tash mosha kur veç fillojnë, marrëdhënjet seksuale ka rënë shumë. A ka raste kur pikrisht to vajzat e reja kërkojnë ndihmën tuaj? Po, vetdia për fat mirë është në ngritje sipër dhe konsultimet janë nuk po thënë në baza ditore, po brenda javës dhe ditë vjen dikush dhe pyet për mendim edhe për një konsultim që është shumë mirë, sepse i prevenon problemet që puni pas më vonë. Doktor, ju si profesionist, cilën metodë të kontracepcionit e preferoni? Unë, nëse unë isha pyet, për mua zgjidhja perfekte është përdori i kondomeve, prezervativeve, sepse përdoret në momentin kur të nevojitet, edhe financiarisht është më lirë, edhe nuk ka kurfar efekti asor, përveç të qiftet, apo te gruja cila përdor, nëse ka reakcione alergjike në latex.
atyre du të zgjidhet në një tjetër. Unë mendoj që është metoda më e mira sepse atë ka efekte të mëdha, pozitive, atë njëjtën kohë mundësia e përdorimit edhe kostoja është e mirë. Cilat janë rastet kur një grua nuk guxon të përdorë kontraceptivë? Ato që kanë probleme me vena, që kanë probleme me sistem kardiovaskular, ato që kanë probleme me ankthë, me çrregullime të disponimit sepse përdorimi tabletave në shumë raste ndodh që jep të grot një reakcion krejt tjetër, cilin na nuk e dim, sepse kemi dhe raste që vjen se doktori jam kandina shumë mirë me të. Individualizmi është shumë i shprehur këtë punë, prandaj nuk mundem me dhon strikt. Po çdo rast i ka specifikat e vet. Prandaj përdoret nëse dihet mirë vazhdohet. Nëse nuk dihet mirë ndrohet. Doktor, kemi hyrë minutat e fundit të misionit, dhe zakonisht në fund kërkojmë këshillën apo porosin tuaj për dëgjuesit. Porosia dhe këshilla është mos hezitoni ta vizitoni mjekun. Do thotë çdo vendim për përdorimin e kontraceptive duhet merret pas konsultimit me mjekun. Mos shkoni në laboratorë me bletë apo të përdorni diçka kokë në veti. Ato të metodave natyrale, të thjeshtat. Ato e dim që secili njeri nuk ka nevojë me konsultim mjekun sepse janë dukuri të cilat përdoren në shumicën e familjeve. Mirë, por nëse do të përdorni medikament apo mjet kontraceptiv, qoftë në formë të implanteve, qoftë në formë të spiraleve, qoftë në formë të tabletave, qoftë kirurgjike atë që bisedum si stadiumi i fundit, që një konsultim me ginekologun nuk është kurrë problematike. Mendoj që secili koleg jep konsultime për këto, qoftë në shtëpia të shëndetit, qoftë në klinikat tona, qoftë në spitalet private, sepse është një humbje kohë shumë e shkurtë, me çast prevenon shumë sende më të mëdha. Sigurisht da se si nuk udhëzojnë që sikur që ka ndodhë më herën, do të thënë vitet shumë para luftës, kur kanë shku edhe të mjekë popullorë, shka shumë ka ndodhë rase. Mendoj që vetia është në gritë. Pash më s'keni rase të bima. Unë e për qëto 25 jetë që jam ginekolog, nuk ka se rase. Edhe fati mirë që nuk ka se vetia është në gritë njaftë. Faleminderit, doktor, ju dëshirojmë sukses në punën të uaj në spitalin. Ska përse, si shdo herë, për shka dëshirë në vitë, këtu jeni. Faleminderit shumë. Të ndëruar dëgjues, me kaq që kemi përfunduar emisionin sot, faleminderit për mendje dhe vazhdoni të qëndroni edhe më tutje në valë të programit tonë.